them se pas vdekjes së pejgamberit alejhi selam, kur tregova se si e varrosëm, nuk e ndjeva veten mirë edhe nuk pushova si duhet. Sot e mora veten pak dhe më duhet të tregoj se ndrrimi i jetë i profetit Muhamedit alejhi selam ishte dhimbje për gjithë medinasit, për farefisin, për familjen e tij. Mirëpo mesazhi i tij, edhe pse ai ndrroi jetë, duhet të vazhdojë. Përpara se të flas, se kë zgjodhën si halif të parë, këshilli pas ndërrimit jetës së pejgamberit, duhet të flas për familjen e tij. Dihet se ai kishte lënë Fatimen, vajzën e tij të martuar me Aliun. Dhe nga kjo martesë lindën dy bij, Hasani dhe Hyseni, të cilët më vonë u bënë figura të rëndësishme të Islamit në botë. Këshilli u mblodhën dhe për halif të parë zgjodhën Ebu Bekrin. Ebu Bekri ishte njeriu që e kishte shoqëruar Muhamedin që në fëmijëri. E kishte shoqëruar në rini. Po e kishte shoqëruar edhe kur erdhën në Medine. Kishte nejt me të nëpër shpella, nëpër lufta dhe gjithmonë ishte krahu i djathtë i Muhamedit alejhi selam, kështu që këshilli vendosi që ai ta vazhdojë halifatin. Ai në fillim pati disa probleme me disa fistarë aty të cilët pretendonin profecinë. Po edhe nuk dëshironin ta jepnin zeqatin. Mirëpo ai tha, ej, edhe në kohën e pejgamberit, vetëm një njeri po të më kundërshtonte qoftë edhe për një deve, unë do të luftoja me te. Puna e parë që bëri, i urdhroi, urdhroi njerëzit që dinin Kuranin, ta tubonin në Musaf se shumë hafiz kishin ra dëshmorë në lufta të ndryshme. A e din ti se çka do të thotë fjala hafiz, bija ime? Jo, nuk e di, baba. Hafiz, bija ime do të thotë hoxha i cili e di Kuranin përmendsh. Kështu që puna e parë e tij ishte që të urdhëronte hafizët që kishin met gjallë që të tubonin fjalët e Zotit në një musaf për brezat e ardhshëm. Ebu Bekru sundoi 2 vjet dhe pas 2 vjete bija ime ndrroi jetë. Atëherë këshilli u mblodh përsëri dhe e zgjodhën si halif të dytë që duhet të sundonte nga viti 634 e tutje, ai ishte Umeri i Hatabit. Umeri i Hatabit njihej si njeri shumë i drejtë, mirëpo ishte shumë i ashpër. Ai sillej ashpër me gjithë në të mirën e islamit, në të mirën e mesazheve. që kishte lënë Pejgamberi alejhi selam. Ai përgatiti e të udhëheqte shtetin islam, i cili dita ditës po rritej, sepse Siria, Egjipti dhe edhe shumë vendet e tjera po afroheshin dhe ishin islam. Ai kishte meritë se vuri bazat e kalendarit të, të hixhrit, i cili kishte nisë qysh në vitin 622. Pra, ky ishte Omeri i Hatabit, i cili sundoi rreth 10 vjet në Medinë, dhe dita ditës arrinte të zgjeronte zgjeronte tokat e islamit e përreth përreth shtetit të, të Arabisë. Pas vdekjes së Umerit të Hatabit, udhëheqjen e halifatit e mori Osmani, një njeri i urtë, i ditur, i cili dhe ai vazhdoi t'i porosiste hafizët që ta tubonin, ta tubonin Musafin dhe është meritë e tij se Kurani që kemi sot është i ngjashëm me atë që kishte përgatitur kishte përgatitur Osmani në kohën e tij me hafizët e kohës. Në kohën e tij vërtet zgjerohej, zgjerohej e besimi islam, edhe kishte shumë përpjekje, shumë përpjekje ta kundërshtonin nga brenda njerëzit e tij, sepse ishte mjaft, mjaft i fuqishëm edhe E erdhi, erdhi deri te momenti që edhe e vranë. E vranë edhe pse ai kishte sunduar mbi 10 vjet islamin. Atëherë halif tjetër me radhë, i katërti, u zgjodh Aliu. Dhëndri i Muhamedit alejhi selam, i cili e kishte pranuar fenë qysh në moshën 12 vjeçare. Ti e di se të kam treguar. Ai ishte një djalë trim. Tani, Një burrë se në të gjitha betejat ku kishte marrë pjesë, kishte qenë më i guximshmi ndër shokët e pejgamberit. Mirëpo në sundimin e tij, e gjithë Arabia ishte tejet e shqetësuar dhe ai vërtet e pati shumë vështirë Shumë vështirë sundimin e popullit islam për atë kohë. Do të thotë këta janë katër halifët më të njohur të cilët e kanë vazhduar mesazhin e pejgamberit Muhammedit alejhi selam i cili mesazh ishte se muslimanët tani pranonin vetëm një Zot, nuk u përuleshin idhujve, nuk u përuleshin figurave të tjera të cilat dikur kishin mbretëruar në Qabe dhe rreth Qabes. Pra, këta janë halifët e parë që ne na lanë trashigim, na lanë trashigim fjalën e Allahut, fjalën e Allahut e cila ishte përcjellë përmes Kuranit dhe Kuranin do të thotë e kishte përcjellë Muhamedi alejhi selam dhe i kishte lënë njerëzimit edhe hadiset e tij. Hadiset. të cilat tregonin për jetën e tij, për familjen, për shpjegimin e ajeteve të ndryshme të Kuranit, të jetës dhe ndodhive të pejgamberit, të cilat vërtet ishin të shumta. Pra, Kurani bija ime, Kurani solli dritë në mendjen e gjithë muslimanëve. Solli dritë në zemrat e gjithë muslimanëve. Ndërsa hadiset po ashtu sqaruan jetën e pejgamberit, sqaruan ndodhitë të cilat u kishin ndodhë muslimanëve gjatë jetës të bujshme të Muhamedit alejhi selam, qysh prej fëmijërisë e derisa ndrroi jetë. Kjo është drita e Allahut që muslimanët e botës sot e gëzojnë dhe e kanë përqafuar për mbi një miliard njerëz dhe për mbi një miliard njerëz i përulen kësaj drite dhe Allahut i qofshim falë. Bija ime të thash se hafizët, hafizët që e kishin majt në mend Kuranin, i kishin majt ajetet që i kishte transmetuar pejgamberi fjalët e Allahut janë vërtet merita tejet të mëdha që ne sot i lexojmë me andje dhe i përkulemi Allahut. Kështu që bija ime, të kesh kujdes, të kesh kujdes me shoqet dhe shokët tuaj, në shkollë, kur mëson, se këto janë, këto janë bazat, bazat e islamit, pra Kurani dhe Hadithi. E tash, nëse e ndin veten të lodhur, ne po pushojmë bija ime. Dhe natën tjetër do të flasim, do të flasim për figurën dhe jetën e Muhamedit alejhi selam. Pra, natën e mirë. Natën e mirë, baba.